Ky emision mundësohet nga Kolegji Univerzum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SBA. Kolegji Univerzum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm. Duke filluar nga 195 euro në muaj, apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë. Shikues të nderuar të televizionit Duga Gjini, mirë se vini edhe sonte në këtë edicion të ri të emisionit Pak pa thënë Natën e Mirë. Unë jam Genta Cana dhe si çdo natë tjetër edhe sonte jemi bashkë me ju. Ashtu si që dini, ky format ka për qëllim që argëtoj, relaksoj sigurisht pas një dite të gjatë që ju keni patur dhe të shkoni të flini në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Sigurisht, njerëzit që vinë në këtë studio janë njerëz që vinë nga profile të ndryshme, ku bëjmë edhe biseda, tema të ndryshme. Sigurisht edhe i ngacmojmë nga pak, nuk kanë për të ikur edhe pyetjeve pikante që neve i kemi në këtë studio, në emisionin Pak pa thënë Natën e Mirë. Në emisionin e sotëm e kam të ftuar një dyshe e cila ka kohë që janë mikesha shumë të mira, pothuaj se gjatë gjithë kohës janë së bashku dhe nuk ndahen nga njëra tjetra. Zonja dhe zotrin, me njëve sonte në këtë studio, na vije Linda Baleta dhe Oriana Shabani. Mirë se na erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, Genta. Faleminderit për ftesën. Mirë se ju gjeta. Mirë mbrëma, si jeni? Po besoj që keni ardhur edhe me energji të mirë, pasi që na ra pak me nejt edhe para se më janis emisionit, kështu që po besoj që tani më e keni më të lehtë gjithçka. Ani pse zakonisht këto kamerat kur ndizen, është pak një ndjenjë, jo fort komforte, po si do që tjetë, une po besoj që edhe biseda ka me nashku shumë mirë. Gjatë minutave në vijem, sigurisht. Pa tjetër, Genta. Apo nga tregoni si jeni fillimisht, si po kaloni këto ditë, si kanë shku, te kanë shku. Mirë mbrëma, fillimisht. Falem diri që më për ftesën. Si kanë shku këto ditë? Nxehtë? Shumë nxehtë. Shumë nxehtë, ka qenë. Ka qenë një verë shumë nxehtë, që unë në këto 10 vite që jetoj në Kosovë nuk e maj mend të ketë pas një verë të tillë. Po me gjitha të ndryshimi që unë personalisht kam vërë re gjatë verës, nuk ka qenë një verë aq e qetë sa vitet e kalume. Pavarësisht gjithë kësaj nxehtësie që na ka mbështjell. Nuk ka qenë nxehtë. Nuk ka qenë qetë sepse punët kanë viju në mënyrë shumë normale, ndërkohë që vitet e kalume ndoshta ka kenë pak më fjetur, pak më nga dalë të vera. Ndërsa këtë vit kemi pas një vrull aktivitete që nuk nga ka leju shumë me shiju, ndoshta, ose me... Me shiju mjaftushëm, ndoshta. Fek, se diska si ka shku si shumë shpejt e kom përshtypje. E vërtet. Për dryshe për gjithë shikuse që përna ndjekë në këto qaste, Linda dhe Oriana janë nuse nga Kosova, të Kosovës, realisht se ju kemi marrë për Shqipëris, edhe ka shumë vite, realisht dy dekada, e më shumë që jeni në Kosovë. Do me thënë, tu jetu, tu vepru... E vërtet, unë kam hyrë në vitin e 25, që jetoj në Prishtinë. 25 në Prishtinë, para me ndoni. Edhe nuk e ka ndru as pak, do me thënë, të folu. Më shumë në fakt, më shumë kam jetuar në Prishtinë, se sa në Tiranë. Ashtu po i bje, pëm duke ta. Mirë! Kohë për pushime, a patët për me shihun të shta brektitin shqiptar, apo nuk patët fare kohë për këtë pjesë? Oriana dhe une kemi pas një verë shumë intensive në fakt. Jemi përpjekur të gjejmë kohë për pushime.
unë kam bërë pushimet e mia të shkurtra familjare, jo në Bregdetin shqiptar këtë vit, se ishte kërkesa e fëmijëve. Tan kemi gjithë jetën që shkojmë në Shqipëri, a mundemi ta ndrojmë destinacionin këtë vit dhe e ndruam. Nuk u aprishëm çetin. Unë dan të kënaqur, unë dan edhe tha ndoshta më mirë herës tjetër në Shqipëri vetëm për fundjavë. Interesante, ju pëlqeu ndryshimi. Po, përveç pushimeve të shkurtra, pjesa tjetër e verës, si kur se thatë dhe ju, ka kalu shumë shpejt, me aktivitete kryesisht. Me Orianët të dyja kemi qënë mjaftë të zëna. Do me thonë, intensivisht, keni pushu as pak. Mirë, po për Orianën, si kanë qenë pushimet verore, do me thonë, a ke pas ku këtë pjesën mi a dediku fëmijëve ose me shku dikun për pushime? Në fakt, edhe për mu kanë qenë pushimet të shkurta. Unë ndryshe nga Linda, fëmijët e mi janë akoma në fazën që dojnë me shku vetëm në Shqipëri, kështu që ne e kalu një javë në Shqipëri. Ma mirë për ty, se ma afer. Ma afer, po tash, ma mirë apo jo, është për të diskutu, se kur shkon vendin ku je rritë, e kja të dëshirën e madhe, po nuk të duken si pushimet vërteta. Edhe në fakt, mosha e fëmijëve të mi është ajo mosha që ti duhet rrish vetëm shërbim të fëmijëve. Kështu që unë, po ju them edhe shoqërisë, kanë bë fëmijë pushime, ndërsa unë kam qenë në shërbim të tyne. Po me gjitha të, po ta mundësi një fundjavë pak më gjatë me një udhëtim, vetëm për qefin tim edhe të bashkëshortit. Okej. E ce këtë përmendë, do me thonë, edhe punën, intensitetin, do me thonë, projektet, po sa është sfidu se kjo pjesë për juve, do me thonë, tu e marë parasysh që i keni edhe fëmijët, i keni edhe familjen, në anën tjetër punoni shumë, do me thonë, sa është sfidu se në përgjësi, Linda? Unë nuk do thoja që është sfidu se në rastin tim, përshkak se fëmijët janë më të rritur, nuk kanë shumë nevoj për kujdes të vazhdushëm prej meje. Gjithmonë kam punuar me këtë lloj intensiteti. Nëse e kthej pak prapa tani që e përmendët ju, nëse e kthej kohën prapa, gjithmonë kam punuar me intensitet, po e kam ndjerë për kënaqësi. Jam pak, është ajo termi anglisht, workaholic. Jam e tillë edhe më pëlqen që jam e tillë. Po. Punën e bëj me shumë qef. Puna që kam zgjedhur, që kam patur fatin të bëj gjatë gjithë karrierës time, është një punë që mua me të vërtetë më jep kënaqësi. Normal që ka vështirësitë e veta, ka sfidat e veta. Kur e vë përball me atë balancën apo integrimin jetë punës, jetë familjes, edhe aty kam patur fat se kam patur mbështetje nga familja shumë. Edhe me rritjen e fëmijëve, kujdesin e tyre. Kështu që gjithmonë ndoshta ka është lehtësuar edhe lehtësim shumë i madh. Lehtësim shumë i madh. Edhe ka qenë ndoshta një formulë e mirë për mua në rastin tim individual që të mundem të përkushtojmë punës ashtu si kam dëshirë. Okej. Oriana, po më intereson me ditë për gjitha projekteve ndoshta, cili ka qenë më sfiduesi ose cili projekt ka qenë më i vështirë për të realizu ose që ti ke hasë në vështërsi? Shiko, se cili projekt ka specifikat e veta, nuk ka asë një projekt që është i letë në implementimin e ti. Me gjitha të dy projektet kyqe që janë ato më sfiduset që do i thoja, është projekti që ne kemi aktualisht me refugjatët që vinë në Kosovë, me edhe ato që marrin mbrojtje ndërkombëtare, po edhe ato që janë në proces të kërkesës për azil, dhe projekti tjetër që kemi për fuqizimin socioekonomik të grave të riadhësuara dhe atyre refugjatë në Kosovë. Ky projekti dytë është projekti ku edhe Linda punon bashkë me mu, është pak më sfidus, për shkak se ndoshta e elaborojmë pak edhe në vazhdim, është pak më sfidus për shkak të mentalitetit që fatkeqësisht akoma ekziston në Kosovë, ku gruaja akoma nuk shihet si një shtyllë kryesore e shtëpisë që mundet me kontribu, mundet me bëhet edhe karrierën e saj, po edhe me i rritë fëmijët edhe me u kujdes për familjen. Okej. Cili nga këto projekte, do me thonë që ju keni realizu, ju ka përmbush në shta mësë shumëti? Ka qenë ke i fundit, apo... është në fakt një projekt aktual ku jam e angazhuar në fushën e shëndetësisë edhe po shoh që aty me të vërtet po gjej përmbushje. Sepse portfolio ime mbulon pjesën e angazhimit të mekanizmave për pacientët. Dhe fjala kyçe e këtij projekti është pacienti së pari. Është një fushë ku unë po mësoj shumë paralelisht me punën që po e bëj. Edhe po shoh që çdo ditë më shumë po më hyn në qef kjo punë. Sepse po prek ndoshta një pjesë shumë të ndihshme të shoqërisë globale, që është mirëqenia e pacientit, dëgjimi i zërit pacientit. Dhe aty po e gjej veten me të vërtet
shumë të realizuar apo në proces të realizimit ndryshe si profesioniste dhe si individ. Okej, Oriana? Shiko, lloji punës që bëjmë ne në vetvete, përveç sfidave të sjellë edhe shumë përmbushje. Kur ti sheh që je ndihmë për individ, për persona që janë në një situatë që ndoshta nuk është më e mira e mundshme në momentin që ne jemi duke punu me to, sigurisht që e ndjen një lloj kënaqësie dhe një lloj përmbushje që je krah. Unë gjithmonë e them që lloji punës që ne bëjmë nuk është vetëm një punë që në fund të muajit paguhet si gjitha punët e tjera, po është një 50% që ndoshta edhe më shumë është një mision që ti e ke për me kenë në ndihmë të njerëzve që po kalojnë një periudhë që nuk është më e mira e mundshme, po që sigurisht që ndryshon. Këto grupet e marginalizuar që ne i përmendim shpesh është vetëm një fazë, nuk do të thotë që gjithë jeta e tyre do jetë e tillë. Kështu që nëse mund shtoj është që kur na pyesin Orianën edhe mua, cili është titulli juaj i punës, e kemi të vështirë ta themi për shkak të fushave të ndryshme ku angazhohemi. Po ta përmblidhja do të thoja që titulli ynë i punës është promovuese të dinjitetit njerëzor. Sa mendoj që në themel të gjithë angazhimeve që i kemi është pikërisht kjo. Pavarësisht me cilin grup të shoqërisë punojmë, në radhë të parë të ruhet i pacënuar dinjiteti i tyre. Po sa është, po më intereson Linda edhe interesimin ndoshta i grave në përgjithësi ose edhe i njerëzve në përgjithësi që ta kenë vullnetin e mirë të t'i bashkohen domethënë projekteve të tilla. Vullnet të mirë ka, edhe interesim ka, po jo çdo herë shkojnë gjërat si planifikohen apo si është dëshira. Ndikojnë rrethana të ndryshme jetësore, ndikon zona gjeografike ku jetojnë njerëzit ose gratë në rastin e projekteve tona. Domethënë janë shumë faktorë që duhen marrë parasysh kur e krijon një projekt apo kur edhe vë në zbatim atë. Do me thonë, reintegrimi në tregun e punës për gratë e rria dhe cuara, ju e përmendët disa nga detajet, po mu për më interesën shumë me ditë, do me thonë, detaje më të holësishme si që shtek. Projektin vetvete mbështetet nga Diakonis Foundation në Finland dhe është një projekt që është në partneritet me Ministrinë e Punëve të Brendshme të Kosovës, me Jesuit Refugee Service, që është një organizatë ndërkombëtare të cilën unë e përfaqësoj, dhe me KRCT, që është një organizatë lokale e Kosovës që jep ndihmën psikologjike. Projekti përbëhet nga dy komponente kryesore. Sigurisht, ne kur flasim për reintegrim ekonomik, nuk mund të na me pas një reintegrim ekonomik pa ofruar përpara ndihmën psikologjike dhe pa u siguruar që këto gra me të vërtet janë gati me u qasë tregut punës. Ne punojmë më tepër në aspektin në komponentën e zhvillimit ekonomik, pikërisht ku identifikojmë gratë të cilat janë gratë të rria dhesuara nga viti 2018 e tutje, dhe që janë gratë që janë pjesë e skemave të ndihmës që ofron ministria, a niveli qëndror, po edhe komunat, niveli lokal për këtë kategori të njerëzve. Aktivitetet që ne i zhvillojmë, sigurisht është përpara është identifikimi këtyre grave që bëhet nga organizata partnere që ofron ndihmën psikologjike dhe në momentin që ata identifikojnë që secila prej atyre grave që po marrin shërbime janë gati edhe kanë vullnetin edhe dojnë me fillu me pa një mundësi punësimi, atëherë referohen raste tek ne, ku pastaj Linda fillon punën direkt me gratë, profilizimin, këshillimin e karrierës, ju ofrohet një kurs profesional bazuar në interesat edhe aftësitë që gratë i kanë, dhe pastaj në mënyrë paralele po punohet edhe me bizneset. Kemi një, po e theme krenari që kemi një rrjet shumë të mirë të bizneseve që drejtohen nga gratë, edhe kanë një empati shumë të madhe për me i mbështet më vonë këto grama si marrin kurset profesionale me i punësum. A është numëri i madh i këtyre grave, domethënë që janë pjesë? Në këtë vit ku jemi nuk është një numër i madh, po është një hap shumë i mirë drejt mundësive për një numër më të madh. Targeti që ne kemi janë 20 gra, të cilat mbështeten nga ndihma psikologjike deri në punësimin e tyre. Sigurisht ne i monitorojmë edhe pas punësimit për disa muaj, mu siguru që këto gra janë në rrjedha, po themi. Po, dhe gjithçka po shkon domethënë sipas. Mm-hmm. Kemi edhe raste të suksesshme që ndoshta Linda duke i njoh drejt për drejt dhe duke punu me ta ditë për ditë mundet me na tregu pak më shumë, po që mendoj që është një projekt që po funksionon shumë mirë me mbështetjen e gjithë partnerëve, qoftë të ministrisë, qoftë institucioneve tjera, qoftë edhe të sidomos të grave në biznes, të cilat po e krijojnë një lloj networku që po ndihmon shumë. Lindën po du me pyetë, më thonë, sa mendon që gratë realisht janë të integruara në shoqërinë tonë? Të gjitha gratë apo e keni fjalën general për këtë grupin në general? Po besoj janë të integruara,
varësisht gjithmonë edhe kushteve që i kanë, si e kanë patur startin e jetës, çfarë interesimesh kanë ato në jetë, ku jetojnë, çfarë lloj sistemi mbështetjes kanë pas vetes. Po në mas të madhe do të thoja që shoqëria jonë është një shoqëri mirë e integruar, si gjithkund në bot ka edhe grupe të cilat janë ndoshta pak më anash, prandaj dhe është e rëndësishme që të punohet me ato grupe të ndryshme, jo vetëm të grave, po grupe që janë, është një mozaik i grupeve të cënueshme, të cilët janë në marginat shoqërisë, edhe është besoj detyrë e secilit prej nesh që të punojmë drejt një integrimi më të mirë të shoqërisë, të gjithëve, të secilit individ apo dhe të grupeve të tjera. Realisht, ka duhet të ndërmiret që të kemi ndoshta integrim më të përgjithshëm të grave? Ka shumë veprime që duhen ndërmarrë, duke filluar nga instancat më të larta të qeverisë, e deri tek secili individ sa kontribuojmë ne që t'i bëjmë të tjerët të ndihen të pranuar, apo edhe të krijojmë mundësi për persona të cilët i shohim që ndoshta janë pak më larg, që kanë mbetur një hap prapa. Unë mbaj trajnime për aspektin e integrimit, edhe është një ushtrim interesant që e përdorim gjatë trajnimit. Shpërndajmë letra me personazhe fiktive. Dhe secili që e zgjedh një letër duhet hyrë në rolin e personazhit që i qëllon. Të gjithë rreshtohen në një rreshtë të drejtë edhe bën pyetje. Ata duhet i përgjigjen. Nëse është po pyetja, bën një hap para. Nëse përgjigja është jo, rrin në vend. Edhe fillon pyet, a ke studiuar çfarë ke dashur? A mund të bësh pushime 3 herë në vit? A vishesh si ke dëshirë? A martohesh me kë ke dëshirë? Është një listë e gjatë e pyetjeve. Dhe aty sheh njerëz që fillojnë ecin, bën nga një hap përpara. Ka pjesëmarrës të grupit që mbesin në vend dhe nuk lëvizin kurr. Ka pjesëmarrës që ecin deri diku dhe mbesin. Mbesin diku në mes. Pasi përfundon lista e pyetjeve, këta që kanë ecur shumë përpara i lut dhe i thu kthehuni pas edhe shikoni. Edhe i pyet secilin me radhë si u ndive ti që mbeta në vend, si u ndive ti që ecet deri diku po stagnove. Si ndihesh ti që ke avancuar kaq shumë? Kjo faktikisht është pasqyra e shoqërisë. Ne vim të gjithë në jetë njësoj, po janë njëse rrethanash që ndikojnë se në cilin pozicion gjindemi. Fix. Dhe është detyra e atyre që bëjnë shumë përpara të krijojnë më shumë mundësi për ata që mbesin pas. Mirë, po ako në të një rast në dështa që të kanë gjelë kështu në kujtes gjatë trajnimeve që ti ke patur, Linda? Edhe që t'ka bëndë është ta shumë përshtypje, edhe kështë pas të dëshirë me ndoa edhe me publikun. Po në fakt, kur e bëj këtë ushtrim gjatë trajnimeve, e shoh se si ndryshon shprehja e fytyrës e pjesëmarrësve. Këto trajnime janë bajtur me individ që janë mjaft të konsoliduar në shoqëri, kanë pozicione të mira, kanë edhe pozicione vendimmarrëse, po kur i vendos në një bot tjetër, kur i vendos në këpucët e një personazhi që ndoshta nuk e kanë menduar, i shtyn që të mendojnë pak më thellë. Edhe vetë e pranojnë, thonë ishte një ushtrim që na bëri të mendoj pak më ndryshe, ose ta shoh më ndryshe një situatë të caktuar me cilën janë duke u përballur aktualisht në punën e tyre. Oriana, se po më duket kena lënë pak si anash. Jam afër. Është okay. Ka shumë raste që secili prej rasteve do thoja të lënë diçka, të mëson diçka, të jep një mësim shumë të mirë, po edhe të sfidon. Kështu që nuk do veqoja një rast specifik, po mendoj që jemi me fat për llojin e punës që bëjmë, sepse çdo ditë mësojmë. Edhe unë nuk mendoj që ne si individ që ndoshta kemi përfundu një shkollë dhe kemi një punë, nuk kemi që me mësu prej aty në individve që rrethanat nuk i kanë leju as me u shkollu, po as edhe me pas një punësim. Kështu që mendoj që jemi me shumë fat që kemi mundësi me bëhë këtë loj punë që e bëjmë. Ndoshta mësimi më i mirë, ndoshta prej gjithë atyre eksperiencave që ti e ke mësu edhe për vetën. Mendoj që mësimi më i mirë është që në momentin që ti ndonë një urit që ke, mjetet që ke edhe gjithë shka që të rrethon, je shumë më e përmbushur se sa nëse tregohesh egoiste dhe i man gjitha këto për vete. Për vetën tonë, Pex. Nëse mund shtoj që një nga zonjat e cila ka ndjekur projektin të cilin e udhëheq Oriana, mbasi ka përfunduar puna me të, ka filluar një biznes sajn, ta një shprehje që e mësova prej saj dhe s'do e haroj kur, ta projekti ma ka drejtu shpinën. Projekti ma ka drejtu shpinën? Ma ka drejtu shpinën. Ma ato fjala rikthetit saj. Si një grua e cila tashmë është aktive ekonomikisht,
siguron të ardhura për vete, për familjen, po kryon vend pune edhe për ndë një grua tjetër. Do me thonë, krejt kjo fal jush, edhe fal për kushtimit edhe punës që ju, do me thonë, keni bo. Fal nesha dhe gjithë akterve të tjerë që bashkëpunojnë me ne. Po. Mirë, ndrojmë pak tim, edhe po du me pytë pak Lindën. Peshti pak në ciklet. Me Lindën, po. Linda ka më shumë vite këto, këtonë më mirë. 25 vite, tha. 25 vite, nuk jam pak. Kam do një test të ne. Wow, qëfar test. Jo. Shaka, po, realisht, po du më ndalë pak... Tek e kalumja edhe me të pytë se si je njoft me bashkëshortin që ti pasaj vendose edhe me ardhë nga Tirana në Prishtinë për të jetuar 25 vite, do më thonë, zbashku me bashkëshortin. Në fakt në Prishtinë nuk erdha për bashkëshortin, e kam njohur mbas i kam ardhur. Në Prishtinë erdha që ta shoh Prishtinën, ta vizitoj Kosovën. Që fëmi kam dashur që të vi ta vizitoj. Gjatë studimeve, dy shoqet e mia të ngushta kanë qenë nga Kosova, nga Mitrovica dhe nga Peja. Prej tyre kam dëgjuar shumë, edhe mbaj mend... Do më thonë ke qenë e përgatitur sa i përket edhe gjuhës edhe fjalëve që... Po, kam qenë shumë mirë, kam pas trajnimin shumë të mirë për 4 vite gjatë studimeve. Erdha faktikisht ta shoh Kosovën, ta shuaj kureshtjen time, ta takoja një shoqet Prishtinës që e kisha Rinën, edhe shumë rastësisht më ofruan një vend pune, të cilin e pranova, thash do rri 3 muaj, do e provoj si është jetesa në Prishtinë. 3 muaj që u shndërruan në 25 vite që ende po vazhdojnë. Një vit mbasi kam ardhur jam njoftur me përparimin, jemi martuar dhe kemi familjen. Po, okej. E bukur kjo, du me thëmë pas ka qenë krejt rasi, ke qenë veç se e vendosur në Prishtinë, edhe pasaj ka orderi të takimi. Një vitë pasi punoja, jemi takuar. Fëmive ju kam thënë që jemi njohur në bibliotek, po në të vërtet jemi njohur në një fest. Fëmitë sigurohu mirë që më sta shikojnë pra këtë emision, se pasaj delë aty konflikt. Oriana, po më të rëson, po ti se si e ke pas takimi me bashkëshortin, si ka ndodhë që s'ka? Në fakt, unë ndryshe nga Linda, kur kam njoft Arbrin, nuk e kisha vizitu akoma Kosovën. Unë e kam njoft nga një shoqërie për bashkët, një kushërira ime ishte shoqe me Arbrin, edhe prej saj, prej shoqërisë tyre, fillum, dollëm, disa herë, nga takimet në shoqëri, pastaj në takime veçmas, edhe erdhi shumë natyrshëm si proces. Në fakt nuk kam prit shumë gjatë, momentin që ne veç e kemi bë fejesën, një muaj mrapa, ashtu erdhën rrethanat, më ofru një vend pune në Prishtinë nga organizata ku punosha më herët në Shqipëri, kështu që ishte shumë procesi natyrshëm. Do më thënë e paske pas, edhe të natyrshëm, po edhe të letë një kosisht, sepse gjithka... E vërtet, kardë dhe shumë shpejt. Po mu për më interesën edhe pjesa e tregimin do shta të lajmet në familjen, do më thënë tek familja, kur keni tregu, do më thënë që jeni në lidhja, apo se kanë mirë pritë Linda në këtë rast, që do më thënë jetu vazhdu me një Kosovare dhe tjeshtë, si ka qenë ajo pritja e ati lajme? Ata e kam ditur gjithmonë që unë do martohem me një djalë nga Kosova. Se kur kam qenë 4 vjeç, kam deklaruar që unë do të martohem vetëm me princë dhe vetëm me një princë që vjen nga Kosova. Interesant e kjo, wow! Kur i kam dhenë lajmin, të gjithë më kam tënë të lumë që e mbajtë e fjallën. Do me thonë që nga 4 vjeç e ke qenë e bindën që do të përfundosh me një djalë nga Kosova, me një shqiptar nga Kosova. Oriana? Në fakt, për mamin tim ka qenë shumë, nuk ka qenë ndonjë habi e madhe. Ne në familjen tonë, babi jem ka pas shumë shokë të Kosovës. Gjatë luftës edhe pas luftës, ne kemi pas shumë familje të Kosovës që kanë ardhë dhe kanë qëndru në banesën tonë. Kështu që për të nuk ka qenë ndonjë qudi e madhe. Në të njëjtën kohë, gjyshja jeme ka qenë shumë e lidhën me Kosovën. Ajo gjithmonë ka dashë që vajzat e saj mu martu në Kosovë. Ato nuk u martu në. U martova unë. Mbesa, po i tje. Mbesa. Ndërsa në gjyshja nga mami, kur i kam të regu, mami, do më thënë, ajo ishe kështo. Po mirë mëj, po, ju këthi mami temë, po mirë mëj, po, ke pyti kush është kjo djali, i kujtë është atje, qa bënë kjo, kush është kjo familje. Dhe mami ishte, e ka zgjit vetë, nuk ka nevoje e ti një më ka që thellë. Po
për shtatja pasaj po më intereson. Linda veç ka qenë këtu veç se do me thonë qysh nga fillimi, ka pas edhe shoqen, do shta studimet pasaj e gjithka tjetër, po për shtatja me jetesën në Kosovë, si ka qenë kjo, Oriana, për ty? A ka qenë e vështirë fillimisht? Mendoj që dy vitet e para ndoshta kanë qenë pak sfiduese, edhe pse kultura është shumë e ngjashme, ka ato specifikat e veta. Mendoj që pak ju a kam prish qefin familjarve që kam kanë shumë kundër dimijave. Nuk më kanë pëlqykur. Ka qenë një proces që besoj që është shumë i zakonshëm për secilin prej nesh edhe nëse ndron nga një qytet në tjetrin, edhe gjatë studimeve kur ti e lëviz veten nga një qytet në tjetrin e ka atë sfidën e vet. Megjithatë, ndoshta këtu më ka marr pak më gjatë sesa lëvizja brenda për brenda Shqipërisë, do të thosha. Po është okay. Ka pas disa fjalë të reja që nuk i kam kuptuar dhe kam fillu me kohën me imsu, disa qudira të vogla që kanë ndodhë, po... Më më boni për shtyke dhe mënyra qysh folje ma heret, kështu që... Fam deret, po... Falim deret, po... Cila pion që ato fjallë, do më thonë që ndështat kanë lëmë për shtyke ose të kanë ndodhë pak ma të diqme. Aso kohë, se tani ma jem su. Po, ka shumë, po të regoj një rast, unë dhe Arbri kemi një grup me një qift tjetër që i kemi shok shumë të mirë, edhe një pas dite e lamë me dalë me pikafe edhe po shkrujmë aty që hajde se po dalim, po vim, po ju marrim, edhe shkrujmë ajo shoqa thot hajde mule. Edhe unë i kthejë e marbit i them, kush është mule, ke keni thirë tjetër në kafe? Se nuk e kisha idinë, cila është shpreja. Kështu që ka fjallë të ndryshme që më kanë ba për shtypje, që nuk i kam kuptu ma here. Për shumë nëse më kanë thanë për diqka e kam lanë në sobë, thanë si ka mundësi në sobë, se soba është fura, shpëreti, ku ti i pjek, si mund është ti me lanë roba apo diqka tjetër në sobë. Ose për shambull raste kër më kanë thanë, i e trash pak. Qa do me po një trash? Te ke kuptu këtë punën e trash se... Këtë thukë shë? Po, juve përdojnë e trash në kokë. E vërtet, kështu që janë situata që tash kur i këthejmë dhe i mendoj janë të bëjnë me qeshë. Sigurisht. Linda, po du me të pyrë cili ka qenë është ta zakoni më i qudishëm për ty që ke rastis, du me thonë. Zdo të toja i qudishëm për një arsye se zakonet janë të njëjtat. Madje ma ka bërë këtë pytje edhe një familjare, ka thënë, apo të duken të rënda tradita tona. I kam thënë, jo, sepse janë edhe tonat. Traditat aty afer janë. Po ndoshta një zakon që nuk më ka pëlqyer është marja e dorës. Këte kam hasur dhe të shqiptarët në Maqedoni, kur kam shku të familjarët e mi atje, mamin e kam nga Dibra. Edhe atje e kam pa për herë të parë. Kështu që kur kam marrë në Kosovë, kam hasur edhe këtu, është diçka që unë e refuzoj, do me thënë nuk më ka pëlqyer. Do me thënë nuk e ke bo asë një, po pse? Pse realisht? Nuk... Mendoj që nuk është zakon shqiptar, edhe nuk mendoj që një njeri duhet t'i përkullet një individi tjetër. Unë jam besimtare dhe unë i përkullem vetëm Zotit, dërsa si njerës i individi jemi të gjithë barabartë. Vetëm për këta arsye, do me thënë, nuk e pranoj dot. A e kanë mirë pritë këtë refuzimin tënë, do me thënë, për mos marjen e dorës? Po ka qënë e letë argumentin në rastin tim, hajtë që është e Shqipnisë. Këto nuk dinë marrin dorë. Shpreja që të shpëton. Shpreja që shpëton. Shumë shpesh më kanë zjerë nga shumë situata kjo. E mirë veç. Po, pjesë e mirë. Po, për lidhë cilat kanë qenë nështë ta fjallet ma interesante që ke asë me ndëgju, edhe kam po për shtypje thjeshtë. Gjygym. Shumë py. Gjygym, një fjallë shumë e vjetër, dram, që nuk e kam ditur që përdoret për automjetë. Për vetur. Dhe kam dëgju vajzën time shumë të vogël që thështë e këqyr drama, edhe unë nuk zovë, atash sa mirë, ka që vogël për i nje zhanëre të ndryshme, dhe i sa më sëqaroj pasaj përvarimi, thaj ka fjallëm për kamionin jashtë. E mirë kjo. Po tjetër t'i qka ndoni fjallë si ma hirë të shabur këtë punën t'a bërin pytje, biledoni t'a bërin pytje, a e dinë tha qka është sklopka. Sklopka. I kam suar që në fillim, se unë kër kam ardhur në Kosovë, kam punuar për këtyse në gjukatë. Në kuadrë të unëmikut, edhe aty në përbalje me proceset, me dëshmitarët, kam dëgjuar shumë fjallë të cilat vërtet nuk i dija,
po me kolegët e mi që ishin të Prishtinës ose të qyteteve tjera, kam bajtur shënime. Edhe kam vënë ekuivalentin e fjalës në anglisht ose në gjuhën standarde. Shumë okay. Fjalën kushve se kam ditur. Mirë. Sakit. Sakit. Kam dëgjuar i pret sakica. Po. Se kam kuptu tamam çka mund të jetë edhe kam pyetur. Çfarë kuptimi ka? Po, po. Po. Mirë. Para se të shkojmë pak publicitet, një falënderim i veçantë shkon për sponsorit e emisionit pak pa thënë natën e mirë, ata janë Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. Sigurisht, Shkolla Finlandeze ka lancuar edhe programin Impact duke hapur kështu dyert si shkolla më e mirë në rajon për mira familje, sigurisht, me program edhe në gjuhën Shqipe dhe vije me super qmime të përbalueshme duke filluar nga 195 euro në muaj. Thirrni me njëherë në telefonat 045-235-650 ose vizitoni edhe webfaqen e tyre që është www.shkollafinlandeze.com apo edhe rjetet sociale si qënë Facebook dhe Instagram. Pashmangshëm, sigurisht ata kanë menduar edhe për të gjithë prindërit edhe të rinjë që dëshirojnë të kenë studime kualitative e që mund t'i gjenë tek Kolegji Universum i cili është i fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës. Shkojmë pak publicitet dhe rikthehemi me njëherë me mysafirët tanë këtu në studio. E pas këti bloku publicitar, jemi rikthyer këtu në studio edhe me bisedën realisht shumë të këndshme që po e zhvillojmë këtu në pak pa thënë natën e mirë me Lindën edhe Orianën. Ishim duke folë, do me thonë, për zakonet, traditat, cilat nuk kanë është shumë diferencë të madhe edhe me mëmë në Shqipëri, po gjithsesi, kisha dashtë me ju pyetë se çka do të dëshironit të ndryshonit në shoqërinë kosovare, në mentalitetin tonë, do me thonë. Ka diçka që juve nuk ju pëlqen, po realisht kishit dasht me ndryshu? Unë nuk mendoj që do kisha ndryshu diçka, sepse pastaj i humb autenticiteti, nuk do ishte më e njëjta. Kështu që mendoj që këto 10 vite për mua dhe këto 25 vite për Lindën kanë qenë mjaftueshëm që ne me e dasht akoma dhe më shumë. Mm-hmm. Sidomos edhe mas lindjes të fëmijëve që të bëhet e gjithë bota trotullohet rreth familjes edhe rreth vendlindjes tyre. Kështu që për mendimin tim, s'do kisha ndryshu diçka. Sigurisht, nëse flasim me përmirësu, pastaj, ajo është tjetër diskutim. Po çka, për shembull, kishe përmirësu Oriana në këtë po, rast? Po dalim pak të ajo pjesa e do kisha dash ndoshta që njerëzit, sidomos persona që po jetojnë në zona rurale, të ishin pak më të lirë, pak më mendje hapur, të kishin pak më shumë informacion me ditë me shfrytëzu mundësit që ju jepen, mos me ustep. Do me thënë janë këto gjana që lidhen gjithmonë me shoqërinë dhe me mentalitetin. Po për Lindën, Linda, diçka që kështë pas dëshinë është ta me ndryshu? Unë në fakt të doja të përmirsoja shumë gjëra, ku do ku janë shqiptarët, janë disa shprehi apo sjellje që i vrej në çdo qytet të dominuar nga shqiptarët, që nuk më pëlqejnë. Si që është mos mirëmbajtja e pastërtis apo e regullit publik. Kujdesemi deri tek pragu i shtëpis ton. Po jo apo një kulturë e komunikimit në publik pak më e sofistikuar, pak më e mirësjellshme. Ndoshta është dhe pjesë e temperamentit ton si popull në tërsi. Ka të bëjnë ndoshta që balkanasë dhe që vim nga Balkani, për atë arsye jemi pak më temperamentit. Jemi pak më të ashpër në sipërfaqe, edhe pse jemi shumë të mirë në zemër apo si njerëz. Këto do t'ishin gjëra që do më pëlqen të ndryshonin. Mm-hmm. Mirë. Çka e bën më kuptim plot jetën tuaj? Po e leo pak rahat Lindën, se Lindën, Linda më ka qëllu shumë afër, kështu që Oriana me ty po filloj. Çka e bën më kuptim plot jetën time? Po është gjithçka që më rrethon në fund të fundit, nuk mund të ndaj diçka specifike. Sigurisht që familja është ajo e para, është shëndeti, ajo dihet, edhe puna që kam fatin që bëj. Kështu që këto janë tre gjërat kryesore, do thosha, që japin kuptimin e plotë jetës time. Sigurisht që
nëse kam mundësi me bë këtë punë që është me plot angazhime, me orare të stërgjatura, me udhëtime pa fund, sigurisht që është për shkak të mbështetjes që familja m'jep, jo vetëm bashkëshorti, po edhe vjera që më ndihmon gjatë gjithë kohës me fëmijët. Kështu që kjo është ajo që edhe më herët e thash që nuk do doja me ndryshu në Kosovë, sepse jemi akoma shumë të lidhur me familjen, jemi akoma persona që ndihmojmë njëri tjetrin, jemi aty për njëri tjetrin. Pastaj këto detajet e tjera, sigurisht që I'm going to go to the house. Tash është vënë pa që secili ka potencialin e vet dhe secili mundet me kontribu. Kështu që varet si është, unë nuk e shoh si ndasi, si zbehje e lidhjeve familjare. Po, një gjë shumë e mirë, domethënë për çdo secilin. Mendoj që është shumë e mirë, absolutisht. Absolutisht. Linda, hajde të sfidojmë tash pak. Me një test. Kemi një letër me disa fjalë, është zakon domethënë i emisionit. Edhe me këto fjalë kemi mandërtu një storie, qoftë imagjinare, qoftë diçka me realitet. Po do me thonë, brenda storjes, do i përmendësh gjitha këto fjalë. Në rregull. Tash qysh kemi i fut mrenda, unë nuk e di, sepse nuk është edhe aqe lit, po fillimisht lexoj për publiku me pas se çfarë fjalë ka brenda letrës. Qen kanë të gjitha fjalët me çë të but. Me çë të but, po. Qepje, qëndres, qlirim, qef, qelbësir, qesa, qukapik, qeliz edhe qelq. A duhet me njëherë në moment ta, po. Ta thurë rëfimin tim, po. Apo kam një minutë kohë të më ndohem? Mund është një 30 sekunda, një minutë, okej. Okay. Mund është me lënë edhe një minutë kohë, a? Nisi asi. Qëndresa dhe qlirimi kishin shumë qef që të blinin një qukapik. Po. Ata dollën në tregë, në treg pa një grua e cila ishte eksperte e qepjes. Qëndresa po mendohej, a ta blej qukapikun, apo të blej diçka që kjo gruaja po qep. Qlirimi ndërkohë pa disa produkte nga qelqi. Rrezet e diellit përthyheshin në qelq me një mozaik ngjyrash. Ati i dukej si kur po shihte çdo qeliz të figurës imaginare që u krijua në mendjen e ti nga përthyrja e rrezeve të diellit në qelq. Të dy nisën të bisedojnë, qëndresa dhe qlirimi. A të blejnë diçka të qepur, një qukapik apo një produkt qelqi. Sa kaq, në anën tjetër të tregut u dëgjua një zhurmë e madhe, dikush bërtiti ik tutje qelbësir, u dëgjuan disa të shtëna dhe të gjithë u shpërndan. Ky ishte tregimi im. Wow, sa bukur. Kjo është edhe si pasojë sigurisht e studimeve të fakultetit të gazetarisë, apo jo, por edhe sepse kemi dëgjuar që bën edhe rrëfime, besa Linda, po rrëfime... Uaj. Horror. Horror. Ishte pak horror ky që thash. Pak. Përmbyllja ishte me të shtëna me armë dhe të gjithë ikën. Kështu që u përpoqa ta lë pak pezull, a u vran, a u shpërndan. Tregon atë është pse pikrisht dhe me thonë rëfime horror? Në mënyrë që të normalizohen të merret me cilat ne përballemi çdo ditë në një formë apo në një tjetër. Është ndoshtë po bëj pak shaka, po është mënyra ime e të shprehurit artistik. Janë dy forma në cilat unë preferoj ta hulumtoj artin e të shkruarit, ose përmes tregimit në formë të shkurtër horror, ose në përmjet poezive haiku. Poezia haiku është poezia japoneze me tre reshta dhe 5-4-5 rokje, që gjithmonë flet në gjuhën e simboleve, flet për një fenomen të natyrës, por nën kupton diçka tjetër. A mundesh me na ndodh diçka prej poezive, dhe më thonë? Do duhet i lexoja, sepse ato i kam shkruar në anglisht, okay. Nga që më vjen më lehtë. Nuk janë të përkthyera në gjuhën shqipe. Nuk janë të përkthyera në shqip, po jam duke punuar që ti përkthej, sepse kam një ide që ti përmbledh të gjitha edhe ti publikoj si libër në shqip. A
A ka pas ndonjë nga këto rrëfimet horror që ti i ke bë, domethënë i ke realizu, që tjerët e kanë komentu, domethënë nuk ju ka pëlqyer ose të kanë kritiku ose ke pas kritika, domethënë? Nuk do të thoja kritika, i kam publikuar në vitin 2005 për mbledhjen e tregimeve, të cilat kam filluar të shkruaj që kur kam qenë adoleshente. Domethënë për mbi 10 vite kam shkruar. Dhe i kam ruajtur edhe i kam botuar vitin që lindi vajza ime dhe librin ja kushtova asaj. Jo pse janë tregimet horror, po sepse doja që të lihet diçka gjurmë që është për vajzën time. Komenti ka qenë dhe aty i kam dha lexuesit në dy grupe, ata që kuptojnë dhe ata që se kanë kuptuar çka kam dashur të them. Ata që unë mendoj se kanë kuptuar kanë qenë po çat ka ndodhur? Që janë këto tregime ka ishte erta. Ndërsa ato që e kanë kuptuar... Se realisht kam mendu që e bazu në dushta prej realiteti që ty i ke hasën të si adolescente. Në një farë forme edhe frënzimin e kam marrë nga ngjarjet e Shqipëris pas vitit 90-91, që kanë qenë vite goxha të trazuara atje. Unë kam qenë në moshën e shkollës mesme, i kam përjetuar si çdo adoleshente një tronditje të thellë në jetën jo vetëm time si individ, po të gjithë shoqërisë. Edhe kam zgjedhur ta shpreh në atë formë përmes tregimeve. Mirpo nuk janë detyrimisht vetëm pasqyrimi i asaj kohe. Janë ndoshta pak edhe vëzhgimi im i jo tërësisht i vetëdijshëm i natyrës njerëzore, i marrëdhënieve që krijohen mes njerëzve dhe botës dhe fenomeneve. Dhe kam zgjedhur atë formë të tregimit se është më e shkurtër, më koncize. Edhe pak më e veçantë, do thoja. Kur ja adoleshente don vëzhgjera që janë më të veçanta. Atë ka penalizuar të shta kjo edhe puna linda që realisht ka qenë 2005-ta, sigur të ishte në shta kjo kohë me rjetës sociale, do bëjë në shta edhe më virale në gjitha aspektet puna e botimit librit. Do shta nuk do t'i kisha botuar fare, pikërish për shkak të viralitetit, se viraliteti vjen me të mirat edhe me të këshijat e vetën. Atëhere kam qenë më ere në 2005-ën dhe kam pasë më shumë guxim. Tani e njoh më shumë audiencën apo publikun, kam më tepër njohuri, ndoshta do hezitoja më shumë tani. Okej. Mirë, Orianën do e sfidojmë me një nga këto topat vezët apo çfarë ju them. Diçka e tillë, edhe janë disa pyetje. Okej. Pyetje pikante. Do afroju? Ja. Faleminderit Linda. Të friksohem? Jo. Mos u tut. Oh, është zbrast? Ua, çfarë fati. Mirë, zgjedh një tjetër. Interesant. A ka ndodhur të flirtojnë me ju gjatë procesit të punës? Përgjigja e shkurtër është jo. Për arsye se punët që unë kam bërë gjithmonë, prej momentit që jam punësu deri më tani, kanë qënë gjithmonë në organizata ndërkombëtare të Krishtera. Po. Të cilat kanë promovu gjatë gjithë kohës disa vlera të tipit që skuadra e punës është një familje. Dhe në asë një moment nuk ka pas flirtime apo incidente që mund të kënë ndodhë. Sigurisht në të kalumen kena pas të raste kur kolegët nga një zyrë me një zyrë tjetër, janë feju, janë martutash, janë edhe me fmi, po që flirtime... Nuk ka pas, dhe me thënë, okej. Ja. Tregoja që jam pak pyetje pikante. Jo, ishe shme letë. Po nuk dhinti. Ishe shme letë, ja. Ja, ja. Kjo ishe shme letë. Okej, mirë. A jeni persona që falni apo që hakmerreni? Linda? Nuk fal leht, do shta nuk hakmerën, po nuk haroj. Okej. A ka nëjë mënyrë, du me thonë, që kërkon nëjë revansh në një mënyrë tjetër? Thjesht kalibroj sjelljen time. Ndaj personit që më ka cënuar apo më ka lënduar në mënyrë të përsëritur, si kurse e thash, ndo shta nuk hakmerën, po kalibroj mënyrën se si sillem. Okej, Oriana? Unë jam natyrë që marrë flakë shumë shpejt, ndoshta nëse veç më bëndi qka mundem e të thonë 2.000, 3.000, 5.000 fjallë,
po më kalon edhe shpejt. Që që... Nëse je... Temperament që ndizësh me një ere... Po, ashtu si ndizëm edhe ulem, kështu që... Po, nëse është diçka shumë e madhe, dhe më thanë mundem vetëm e u distancu. Po, jo hakmarje, sepse nuk mendoj që bënd diçka, dhe më thanë përvej se i bënd dam vetës, edhe... I legjonat me rjedhë. Okej. A ka linta shumë njerës që marim pjesë, dhe më thanë, në këtë kategori me cilët je balafaqu gjatë jetës? Ashtë i sa më shumë kalojnë vitet i jetës time, shtohet edhe numri. Po jo, nuk shkom proporcionalisht. Më shumë kam vitet i jetës sa njerës të asaj kategorie. Nëse në dorën tuaj do t'ishti një shkop magjek, për çka do e përdornit atë shkop? Jo pa që në botë. Në fakt, mu gjaja parë që më vjenë mend gjithmonë është mi ofru se cilit fmi një fmiri që ndeqme. Fatkesisht, gjdo ditë kur lëvizin kam në Prishtinë, ka shumë fmi që janë rrugës duke lypë. Qofshin ata nga Kosova, nga komunitetet, qofshin edhe nga Shqipëria, po edhe nga Macedonia. Kështu që e vetëmja gjo që e para gjo, po them që do kisha bëhë është mi ofru një fmiri të denjë edhe të shëndeqme. Mirë. Në regull. A e konsideroni vetën gabimtar të më dhejnë në jetë? Kush gabon? Po, dhe shqyqyr që gaboj. Se vetëm ashtu mundemi t'japim vetës mundësin të përmirsohemi, po edhe t'kuptojmë më shumë për vetën. Cili është ndoshta gabimi më i madh që e konsideron ti personalisht, Linda, që e ke bon jetë? Gabimi më i madh, po nuk e dija e them do të për publikun, se pas taj t'regoj shumë për vetën, po mund të tregoj një model sjellje që është gabim, që dëgjoj shumë, i dëgjoj shumë të tjerët sa që haroj vetën. Prandaj kur më jepet rasti si sot në studio, nuk pushoj duke folur. Po, do më thonë në shumicën e rasteve jeti, ajo do më thonë që i ndëgjon të tjerët edhe vetën pak. Jam dëgjuese aktive, edhe pse tani po përpiqem ta balancoj, edhe të dëgjoj dhe të flas. Mirë, po Ariana? Oriana? Gabimi madhë, nuk e di që a kuptojnë me gabimi madhë, sepse gabime, qdo ditë ka gabime. Të qëllimshme apo të pa qëllimshme, absolutisht. Nuk e di nëse do kisha nda diqka që është shumë madhore. Mirë, po ti që e konsideron diqka ndoshta pak ma gapim që e ke bo ose e bon, sepse prapë po e potencoj që neve nuk jemi gjithë perfekt. Ajo që kalon shumë shpesh në mendjen teme është nëse mund quhet gabim, a është mjaftushëm koha që unë endaj ndërmjet punës edhe fëmijëve. Dhe me thanë, a jam unë një mamë që i ofroj kohë cilësore, apo jo? Dhe mendoj që nuk e dinë se mund qëhet si gabim, po është një loj pik pytje, një pytje që gjithmonë balafaqosh me vetë vitën tane. Që më banë gjatë gjithë kohës, do me thonë, përshkak se kur donë me i botë të dyja dhe familjen edhe karrierën, gjithmonë e ke dhe atë ndjesine e fajit pak, mos po i heqi pak ko fmive. Një shprejë që është ndër shprejët më të mira që mendoj që e kam ledzu është që thotë pas shumë vitesh kër ne të plakena, askush nuk do e majnë mendë atë karrierën tane, përveç fëmit që do kenë mungesën. Kështu që gjithmonë mundohem e balancu edhe me gjithë kohen për të dyja palët aqë sa duhet. Mirë, qëka nuk ishit falë njëtë? A ka diska Linda që nuk e kështë falë, të më thonë, për asë një lojtë pushtim? Gjërat shumë të rënda dhe që bëhen qëllim shumë. Të më thonë që bëhen me vedije. Me vedije. Me plan ose me strategji. Oriana njëj, po pësoj, është përgjigja njëj. Mendoj që... Mirë, ta shë ke ratën Oriana ti për këtë letrën famoze. Edhe me po, se sa kreative je në ndërtimin e storjes imaginare, apo qoftë edhe diçka realitet. Ti lexoj fjalët? Po. Bekim, blok, balancë, barazi, bestytni, besprerë, bioteknikë, bifurkacion.
kush i ka gjetë të fjallët? Doni që ishi ma herët vete, po. Do flasim pastaj. Po, e di që edhe e përshëndit që përzemërsisht. Po. Zemër, famderit. Okej. Nëse diçka nuk të përshtatët, në storjen të ande, lirisht mundësh me ikë. Se lindës nuk ja thash këta, me qëllim. Po manë me hatër. Dikurtacioni. Kështu që parë nëse nuk e shef, do me thonë gjatë rrugës, lirisht mund të heqësh edhe me vazhdu tutje. Si shte kjo shumë e drejtë, Pjohanës ti me kujqës vëse Linda më kuptan. Jeta, së shas një herë e drejtë. Linda një kafe pas emisione. Okej, Bekimi jetonte në blok në Tiranë. Ke bloku. Puna e ti konsistonte në çështjet e barazisë gjinore. Duke qënë që bënte një punë të tillë, tentonte gjithmonë që të runte një balancë ndërmjet mishkujve dhe femrave. Bekimi kishte e rastin të takonte familje të ndryshme që pikërisht kishin probleme në qift për çështjet e barazisë gjinore. Dhe ndër këto qifte kishte nga ata që besonin në bestytni, që si pas tyre problemet në qift ishin për shkak të syrit të keq, po kishte nga ata që gruaja tregonte që burri ishte besprerë. Pas shumë vitesh punë të tillë me qiftet, Bekimi mendoj të ndryshon të karrierë dhe të kalon të në bioteknikë. Po? Me gjithë atë, gjatë kësaj faze tranzicioni, Bekimi filloj të dyshon të nëse bioteknika dhe ishte dega e ti ideale apo jo. Mjafton me kaqë, këtë bifurkacioni. Ishe fantastike të më tonë. Realizimin e patën studios, perfekt. Shumë, shumë bukur. Unë nuk shkuj libra, që ta sëqarojmë. Jo, nuk do me thonë, se ka pas njëzë, më thonë që e kom pas fëtum, edhe kanë hejqë dorë, totalisht do me thonë nga kjo sfit. Realisht po, kështu që ke qenë perfekt. Doni ndryshojeni, ti gjendi kusht tjetër fjallë, të thoja. Ata me donin, tash pas përfundimit të misionit. Mirë, e ta një rodën e ka për pytjen pikante, Linda. Ajde, Linda, jepi. Të shojmë se qëfar pytje. Prapa jo... Kjo është një shenjë që s'duhet i bësh pytje të gjenë tamë. Ose ndoshtat mja përsh përgjigjen që unë të bëj pytje. Prap me donin kemi puna, për shef. Gjithë shka për lidhët me donin, gjithë shka. Personi që nuk e meriton famën që ka. Për nëse them emër të një individi, kush mi paguan faturat nëse më pa ditë për shpifje? Prap me donin. Donin e trasim edhe donin a jep përgjigjen. Po them emër individi, po them kategori personash. Mendoj që famën nuk e meritojnë personat të cilët hapsiren, privilegjin që kanë për të patur një hapsirë publike, nuk është shfrytëzojnë për të mirën e përgjithshme të shoqërisë, por e përdorin për të mbjellë ndasi, përçarje dhe energji negative. Mendoj që ata nuk janë njerëz të famshëm, por le të quhen famë keq. Famë keq, okej, e mirë si përgjigje, po më pëlqen. A e keni ndonjë peng njëtë, ose cili është pengu më i madhë në jetën e juaj? Oriana, ka diçka që t'ka ngellë kështu peng? Shiko, unë jam rrit nga dy prinder që më kanë dhanë mundësin me realizu gjitha gjonat që kam dasht edhe që kanë qënë në të mirën time. Po të njëtin fatë të mirë e kam pasë edhe në momentin që jam martu që Arbri është një njeri që më bështet edhe më ofronë ndimën edhe sigurin që unë me ecë për para në të se cilën fushë që unë marë për si për ose du me vazhdu. Kështu që nuk besoj që kam diqka që mund të them një pengi madhë. Nuk... Ju të një më tani. Unë kam. Një shumë të madhë që nuk vëzit. Që nuk vëzit? E kam patentën, po kam shumë frikë.
Po nuk mujtë më balafaqu me këtë lloj ankthi të vëzitjes. Jo, është një frikë, është frikë e pashpjegueshme momentin që e kap timonin. Interesant. Edhe kam pengë sepse... Anipse je mundu ndoshta disa herë për me heq. Jam mundu disa herë, kam dalë mirë në testin e vëzitjes, jo shumë i mirë, aq sa për ta kalu. Po e gjitha ishte pasoj e frikës që kam kur jam në timon. Do të mu mundu, Oriana, për mja hezë këtë frikë. Jo, unë mendoj që pse mos të ketë një person që e vozit edhe nuk shqetësohet fare në trafikun e Prishtinës, apo të Tiranës. Dhe unë kam kohë të shijoj të sodisë. Varet si e shikon. Në këtë rast, nëse veç e ka, që po besoj që e ka diken, do me thonë që... Nuk mbet kërqë. Është me fatë, është me fatë definitivisht, se nuk bala paqot pasaj matë nervozizmin e cilina na... Trafiku këtu është i të mërshëm. Po na përshjel, do me thonë që do ditë. Përveç për parimit kam edhe shoqet e mija që vozitin, që janë shumë të mira, edhe në kësi të marrin dhe më sjelin. Mirë, Linda edhe Oriana, ka që kishim se i përket këti edicioni, po besoj që ka lutë mirë, nuk ishte diçka shumë e sikleshme, tregut edhe për vetën tuaj, pak nështa edhe më thellëse që në personale, kështu duke prekur personalen, po gjithsesi treguat edhe për projektit dhe gjithçka tjetër. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë që ishit pjesë e jona, shumë suksese, shumë shëndet dhe sukseset mos ju ndalshin asnjëherë. Faleminderit shumë Genta. Kënaqësi që ishim pjesë e këtij emisioni. Faleminderit. Gjithmirat edhe shumë suksese edhe juve. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe gjithë shikuesve të televizionit Dukagjini që ishin me ne deri në këtë çaste. Unë ju lë takim nesër mbrëmje, deri atëherë ju vazhdoni të qëndroni me programet tona. Natën e mirë. Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Universum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandeze lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 euro në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë.